Jo, përshëndetje të tërëve, mirë se keni ardhur në video të re për gaming, mirë se keni ardhur përsëri në kanalin tonë. Mirë se keni ardhur të super video, bro. Në qoftë se nuk e dini, sot ka dalë eventi më i bukur, më i mirë në FIFA, Team of the Year ose ndryshe TOTY, eventi më i mirë në EA FC, në historinë e EA FC Mobile, TOTY Tots. Të gjithë e keni pritur këtë video, këtë event në FIFA dhe unë gjithashtu. Është ndër eventet më të mirë në EA FC, si që thashë një herë, dhe ishte një update shumë i bukur. Në pako me thënë të drejtën kam hapur tërë ato pako, se kish ndryshuar sistemi i pakove dhe më kanë rënë vetëm 115-a. Nuk e di, disa figura Mbappé, Zico, ja nuk e di, janë shumë, kam falë bro, po nejse. Do t'i marrim edhe ne me kalimin e kohës, ato ju e dini fatin, ky eventi është një ndër eventat më të mirë të vitit. Dhe me kalimin që ja, shikoni bërë se cilë lojtarësh mund të çojë në këto, në token. Ca i cova ishte Nesta, shko do we, bro. Po ta nuk janë gjë, okej. 114 janë kot, po nuk e di tani se më të bëjmë me këto. Son plot. Edhe tani, shikoni tani çfarë ndryshimi ka. Pakot nuk hape më ashtu si hapeshin. Mund t'i hapësh me draft. Shikon? O, okej, mund të hap këtë, e merr edhe një me gemsa. Okej, po e hap një. A kena fat? O, jo, nuk kena fat. Vali është. Hajde edhe një, bro, nuk kemi më. Valja, nuk patëm shumë fat, por nejse. Nejse, nejse. Nuk i jeshë razëm, bro. Shumë, a 1500, apo qa bjetu? A, kjo shkot më duket. Le, vaj lesht. Edhe një herë, TOTY nuk ka galeri, nuk ka galeri, është pak si të ditshme me thënë drejtën që s'ka galeri, por hajde. Ka TOTY main ama, shikoni bëse sa bukur është. Unë të dia varet tani e pash, për zotin tani e pash. Okej, kena një listë të bëke këto gjërat. Okej. Edhe një herë, do të thosha bëni një like, një subscribe, sepse kjo është video shumë ekstreme, bro. TOTY, ikonat e TOTY-t. Okej, bro. Ah, po jam pak ovrëta. Se thash ikona unë dhja racën. Qa, i risa më, bro? U TOTY, bro, what? Ah, jo. Se jam bërë i villa akoma këto, rova unë. Te TOTY main, te main, tani shumë se çfarë këtë ka. I merr falas? 150. A është me të zgjedhur apo mund t'i marr të tëra unë? I marr kam të tëra, jo, GG FIFA, bravo, që FIFA-s. W FIFA, mos. A di marrim këto gemsa se na duhen? Me thënë të tani 3000 gemsa se na duhen me bërë se me sa pa shumë. E qa, ma pe atë dhjepsha, asaj doja me plerën. Pa se do ta marrim, por do ta marrim. Uroj të pëlqej të gjithë ky event, por do ta bëjmë dhe një ndeshje gjatë ekipi im. Si shikoni edhe David Rea po e rrisim. Nuk kam asnjë lojtar të këtij eventi, kështu që më mërzit shumë. Eventi TOTY, do me thënë një lojtar që ta lë në ekip. Okej, ja çova këtë skill points bërë se ky sillet fare. Okej, ju sa mirë pas tani. Na pas ku një kështu. Pa e përqem, TOTY, ja, e çokam të TOTY ton, e çokam ja, dhe s'kam racën. Shisa bukur, bro, duket kjo me TOTY. Tani do të bëjmë vetëm një ndeshje në Division Rivals, bro, dhe me sa ju tregova, do me thënë. Me sa ju tregova tani TOTY është edhe ja dhe liga u bërë fresh dhe gemsat nuk i ka marrë të liga, me thënë drejtën do t'i marrë më vonë. Dhe me thënë të drejtën mua ky eventi më pëlqen, por nuk kam fat, bro. E të badge, shikoni pak të badge, bro. Më kanë lënë plot lojtar. Tu nuk më kanë rënë asnjërin ata. Stoichkovi për shembull nuk më duhej sepse është slos mirë. Lojtari që më duhej më goxha ishte ky Pirlo atë. Por hajde nejse. Po bëjmë një head to head që janë ndryshuar. Dhe këtu mund të marr shumë gifta, unë për shembull. Ku futa, bro? Okej, u po marrë ato gems atu. Shiko, bro, ishin ato dhuratat, unë ti i marr tani po. Sepse e në video se do haj shumë kohë. Ose hajde, a jeni gati, bro? Të marrim tërë to gjëra tani. 3000 gemsa i morëm. Vetëm një ndeshje do bëjmë sot në head to head sepse më shumë të video po e bëj për t'ju treguar juve për eventin ose haram, bro, i dim rastën. Hajde të tani i bëjmë claim të gjitha një nga një, bam. Okej, GG. I bëjmë claim të tëra. Më vjen shumë inat që nuk ka galeri sepse po të kishte sharsa do ishte garantuar që unë do merrja Mbappé. Sepse te ky eventi shumë. Më thënë, po më bjen, a 115 sa po më bjen mua, do kisha bërë të ato sharsa tani. Është sikur të të binte 113 që të eventi kaluar, sepse. Tani janë 115, sa nuk ja vlejnë më, bro. Sepse kanë dalë 117, 116. Prandaj dhe unë po bëj të pamundurën për të marrë 117, as 116 nuk e dua, dua atë mapen, bro. Do mundohem ta marr mapen me çdo gjë. I morëm to edhe po e bëjmë head to head për shef. Më shumë në këtë video, bro, ju ka e po e bëj për t'ju treguar juve eventin dhe nëse që gjithmonë do të thosha, ku t'ju pëlqen kjo video, të bëni një like, një subscribe, sepse është me eventi më të mirë në FIFA. Kjo eventi Toti dhe Tots, a më tregoni dot kush ju pëlqen më shumë, Toti apo Totsi? Ma për vetëm te Totsi ka më shumë fat. Edhe se Toti është më pëlqen. Nëse te Toti kaluar kam pasur fat, më bro, më ra Rudigeri, Gareth Bale. Se te Totsi s'më ra gjë. Jo, më ra një hero, kaq. Edhe ja, bro, këtu edhe ndeshja, dalin lojtarët, ja edhe ekipi im, Raja Max, shqyre që pa për Max edhe. Ja, o, Rafinha, ky bro, 15, një ndër 105, nëse 115 over nuk është gjë e madhe, siç u thash. Por ama Rafinha, vetëm Rafinha 115 është shumë shumë i mirë. Është 115 shumë i mirë. Nuk ka kalon një, vetëm se është me weak foot në ana tjetër. Nuk e di në qoftë se është, se kam parë. Se unë sa unë rrita mëngjes asha të bëj video direkt. Nuk pyeta fare në qoftë se kam bërë claim, s'kam bërë gjë. Thjesht hapa diamantet të ato gjëra. Mora nga ato me draft. Ma pëlqeu si ide kjo me draft që ka për FIFA. Hazard, Hazard. Shumë bukur, gameplay një lloj, po. Më pëlqeu këto lëvizjet, më duket se ka rregulluar FIFA, nuk e di, po i ka rregulluar halal. E vetmja gjë që mua nuk po më pëlqen është fati. Nuk kam fat. Do thoni ju 115, ti kanë rënë 515, bro, çfarë do më? Jo, e dini, bro, që unë jam 120 over dhe nuk më duhen. Ah, bravo. Bravo, Raja. Si të thash, nuk më duhen dhe 116 sa ti kam me dy mendje. Kështu që shikoni pak. Unë tani do hap sa më shumë nga këto edhe do pres të më bjeri një lojtar 117. Në qoftë se më bjen 117, me të parën do ta çoj në ekip. Edhe do ta çoj max se s'bën, bro. E të shumë, në qoftë se punon kjo, aja e bra keq. Ma krosi mirë vajti, bro, e kanë rregulluar pak këtë skriptin, me thënë drejtën. Bravo. Më pëlqen kur rregullojnë këto skriptat, bro, se ta nxin. Shkon ai, jap pas, nuk e di, po e mori, e mori, shkon. Pavarësisht se ja bllokoi ai, bro, nuk ka. S'ka faj skripti tu, është fajim. Osman Dembele. Edhe dhe një herë thasha, nesër nuk e di çfarë të bëj, ta mbaj, se unë nuk dua tani të rris një lojtar 115, bro, si ja vlen. Do rris 117 sa kur të më bien me kismet, po më rano jo. Vin shumë i bro, që s'më ra i ma peja, ja dhe jashta, ju e dini se sa shefe kam apen, edhe unë vetë që jam me Real Madridin, do me thënë dhe me Juve në gjithsesi, po ju vetë e dini se sa më më që ma peja si lojtar. Që e kam ëndër të më bjeri, dhe hajtë bismillah mas e mbjete më vonë. Hajtë me Neto këtu, super gol Neto, lojtarët i kam të fort, po normal, si çdo event që do dali dhe unë si overoj që jam, max, jo max jam, po over të lartë që kam, më duhet, bro. Më duhet një lojtar i totit i mirë. Se vetëm për shumë kisha plot të mirë, plot. Por gjithsesi, Toti si event po më pëlqen. Po më pëlqen si event, sepse mund të më bëni dhe 113 çfarë, bro, nuk qahem. Le ta lëm të muhabetin për Totin dhe ne pa shkatërrim të kundërshtarin 3-0. Që si ju pëlqen kjo video dhe një like, subscribe, bro, sepse po e bëj para se të ikin në shkollë, se po mendoj për thjesht ta hedh që t'ju bi juve të kënaqeni. Se di që mezi më keni pritur, bro, që të bëja një video me Totin. Unë për shumë kam mezi e kam pritur si event. Nesër mezi po pres hap një pako prap. Ju tani hapen dhe tani jo hapen dhe aty si që hapa unë për shembull. Ja bro, si sa më pëlqen loja kur nuk ka script, bro. Sa më pëlqen loja kur nuk ka script. Si erë, si Mobile 23. FIFA, jo FC, se s'kish FC aty. Si sa bukur do të si mund bro kur nuk ka script loja. Kur ka script pas s'kam sa ti bi, bro. Dhe interneti bismillah po na punon mirë. Vetëm një ditë të që thash, Morientes. Neto. Morientes, bravo, bro, sa mirë po los ka ekipi im sot. Bravo. Bravo. Edhe një herë, bro, Real Madrid është në krizë, po ju që mua bëti Realit u. Mirë që u vën super kupën nga Barcelona. Bravo, Barcelona është ekipi i fortë, më pranoj, bro. Po të eliminohemi nga Copa del Rey, nga Albacete, një ekip që unë as nuk e njoh fare. Nuk e di. Dhe trajneri i ri Arbeloa që erdhi, kota hoqën Xabin, e shfaqi lojtarëve që se si bindeshin. Me Xabi Alonso ne për shembull, bro, Albacetin e rrinin 4-0. Me Xabi nuk mundën ndonjëherë ekipet e forta. Plus unë nuk qahem, por me Xabi Alonso ne mundëm Barcelonën 2-1. El Clasico e parë, e mundëm, të dytën e humbëm, tani në një El Clasico si Real Barcelona do ketë dhe humbje edhe fitore, bro, nuk do ketë vetëm fitore për ne. Se si jemi në atë prime. Nuk kemi në prime Madrid. Reali është në krizë, është më keq se vjet, me thënë drejtë. Vjet qa është një vjet, po. Hajde ta shkojmë me kismet të Arbeolën që do bi. Po s'bëri dhe një ndeshje, unë nga Albacete, po hajde. Se dhe Amorimi u bësak, Xabi u bësak. Jo me që krahasoj Amorimi me Xabi Alonso. Nëse, bro. Mori dhe ndeshja. Uroj që të pëlqej kjo video dhe një herë, uroj që të pëlqej. Ma nuk e din, më komentoni gjithë fatin tuaj në komente se çfarë lojë shuran. Më thoni dhe mendimin tuaj që të biti që në këtë kanal sa si sharca apo t'i mbaj ta lojtari 115 vjeça. Se shkatruam edhe një herë, uroj që të pëlqej ky event, kjo video, që si ka pëlqyer, bëni like, subscribe. Edhe dhe shoh sa më shumë like për këtë video, bro, sepse është një event i mirë në FIFA. TOTY doli, çdo gjë okay. Tani bëni like, subscribe edhe ju them gjithëve shikim të këndshëm për këtë video që pat edhe shihemi në videon e radhës.